Në ditën e Kurban Bajramit, Xhamia Riza Bajrami, njohur ndryshe si Xhamia me 4 minare që gjendet në zonën e plazhit të Durrës, është pajisur me lejen e legalizimit. Xhamia, një ndërtim pa leje, është formalizuar në ditën e shenjtë për besimtarët musliman. Legalizon xhamin një nga mrekullit, mund të themi të Ballkanit, për sa i përket kulteve fetare, të legalizon jo vetëm banesat qytetare, por edhe ambientet social-kulturore siç janë xhamit apo kishat në vazhdimsi. Këtë ditë shënuar për t'i dhënë lejen e legalizimit komunitetit musliman për një godin social-kulturore. Takzoni. Xhamia e legalizuar sot është ndërtuar 2 vjet më parë në një sipërfaqe trulli prej 4200 metra shkatror.